këto manovra, i që ke... Çfarë punon? Çfarë? Je shumë i lehtë, bro. Je shumë i lehtë. Si e thu ti, si e guxon ta nxjerrësh nga goja që unë nuk kam bërë asgjë publike, nuk dua ta them. Por ti, a je apo si e, sa është... S'jam, okej, jam. Da them, si. Se bëj publike, pse më fëmija është për të qenë publike apo s'është publike? Prindërimi, ç'a bë kështu më burr? Gjetë tem ku të kapesh ti. Po më vini, unë reagoj te prindërimi, është se jam prind vet. Gjetë tem ku Mos të e bëj kapesh. këtë, mos e bëj këtë. Lere, mbyllim këtë muhabet, kalojmë prapa dy ku ishim, si ishim mirë. Mirë më bëj çfarë dua unë. Bëj edhe ti bëj çfarë duash. Unë jam i Po, më hapur, çfarë i kam duash, dyrë çfarë të hapur. Po je gabim këtu. Kujdes se. Po mos mendo ti për çfarë transmetoj unë, vlla, ti mendo për çfarë transmeton vetë. Këtë gabim ke ti, ti mendon vetëm për të gjithë dhe vetëm për veten tënde nuk mendon. Ka marrë Nuk lojën mendon time. fare. Ka marrë lojën time. E unë lojën time e tregoj duke shprehur atë që mendoj për ty. Si ka thellë. Më destabilizuar. E di unë që më vlerëson shumë, e di. E di që më vlerëson, e di. Jo, kështu i vlerësoj të gjithë unë, po për atë që ti mendon jo. Nuk je në standardin e duhur. E di. Prandaj më merr për shembull, kur bën lëvizje. Sot Pa, di kur më shpartallua gjithë gjë. Wow, sot do bëra më i fort. Sot Po, shpartallua gjithë. më i fort dhe për ditë. Shumë.